Shërbimet e komisariatit të policisë Malsi e Madhe pas njoftimit se një shtetas në nënkërcënimin e armës po tenton të tivillte një shtetas i baktit që i kishte përkullot në mal në fshatin Nikç. Më njëherë kanë organizuar punën për identifikimin dhe kapin autorit. Si rezultat i veprimeve të shpejta shërbimet e policisë kanë identifikuar kapur dhe arrestuar shtetasin Gëzim Bracaj, 27 vjeç banues në fshatin Vukël. Policia ka gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale dhe armën e zjarrit Kalashnikov që dyshohet se gështetas kishte qelluar në ajër duke kërcënuar shtetasin VN për t'i marrë bagetitë e imta. Gjithashtu janë sekuestruar dhe një kreher me municion luftarak dhe një mjet prerës thik dhe një gëzhoj. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme, njofton policia.